Të dashur miq, siç po shihet në bazë të instrumentit, sot kemi një këngëtar, e pranë me është Sali Gashi, mirë se erdhët. Mirë si gjitha. Fillimisht po të pyes, a keni pështu prej ujit? Po, si ju më lishep njësoj. Njësoj njëjtë, mirë është, mirë tash. O stabilizu gjatë jam duket. Pak ka pas po jo shumë. Mirë, pra, edhe shtëpinë tonë më duket që 10 cm. 10 cm, mjaftojnë. Po për me prish. Për me prish. Mirë, pra, ne fillimisht po të pyes kur fillua të merret me muzikë, hapat e tu të parë. Po, shumë mati tani, kur nuk një kërkush shumë keq, po seriozisht kam filluar shumë mati. Dikun për shkollës fillore, kur kam qenë klasën e 4, dikun vitin afërsisht 1983. Atëherë në ditë shkollës, se s'ka pas interesant. Kem qenë 4 shkolla dhe aty e din ato fshatra Placa, Dula, Javori, Greqeci, kam pas edhe gjithë kam marrë vënën e parë, sa herë kam marrë pjesë, kam marrë vënën e parë. Atëherë kam fillu, por realisht me dansma kam fillu folklor me babën, me një shok babit, në 1985, 12 vjeç. Sa ka qenë e vështirë të debutash në treg? Atëherë. Po atëherë. Atëherë besoj që 100 herë më vështirë se tash fol televizion, fol rrjetet sociale. Debërtar më lehtë, po. Kush e ka zbulu talentin? Edhe kush ka thonë i pari që ti mund të shmeknu? Po, talentin e ka zbulu që ditën e lumet të piskot në përëbër. Ka zbulu baba, me tonë nuk kam pas më lehtë se kam pas si kra. Vazhdoj me tonë. Po, ka përkra familja? Ka njëherë po, realisht po. Cilat janë momentet që ndjeni më i frymëzuar në muzikë? Kur e merr instrumentin, kanë danë? Po janë... Apo gjatë gjithë kohës? Këngëtari gjithmonë do të më koni i hareshëm për publikun. Pavarësisht që kam shefet mbrapa do të më koni i mirë, i hareshëm, i qetë. Menoj. Çfarë do të thotë për ju muzika? Është frymëzimi i shpirtit. Na jep një mendim tuaj për rrymat e fundit të cilat po i shtuan si në Kosovë, në Shqipëri, këngëtarët e rinj. Realisht unë nuk i dëgjoj fort. Megjithse çdo njeri ka adhurues të vet edhe pëlqen pse mos mes përpara çfarë do rrymë që thoshte ajo. Jeni duke përgatitur diçka kohët e fundit? Me çfarë jeni duke u merr? Po kam bën bashkëpunim me një koleg, doja të kem një këngë për migrimin e fundit, për refugjatët e fundit që shkuan po flas për Hungari, po ata ikën pavarësisht ku shkoj ka ik për Tivani menoj për kushte. Po kam bën një këngë të migrimit, kam shumë këngë mirë, besoj që kam pëlqyer. Plus kam edhe një këngë dashnie pak më. Po që nuk ka dalë ala, tash kur do të lansohet? Besoj më në djove. Shpresojmë të vish tek ne. Ndërmend, varet sa mbani muhabet. Normalisht dyert i keni të hapura gjithmonë. Faleminderit. Këngë të ndryshme dhe tema të ndryshme gjithmonë janë këngë tuaja tema, domethënë si për dashnin, si për gurbetin. Po të kënosh për dashnin, cilët mu kanë pyet pse e ke kënu çat këngë për dashnia. Ti ki vujt ashtu? Po s'ku vujtonë se më vuj edhe për dashnin edhe për gurbet edhe për këtën si vuj krejt. Po megjithatë unë tek shkruasi e ban ti jep mendimin çapo don, tek shkruasi ta ban sapo do më ranu me dashni, shumë më pak. Edhe ti shoh. Po tash unë s'më ranu shumë se ku ta kalosh 40 tani duhet pak më shumë. Sa duhet? Kishe. Pak më me Terezi. Pak më me Terezi. Ose më vonë 20 vjeç kënon pak më në ryshe edhe në vush nuk ka gale, se s'prish punë. Unë me hon ku ka plak gati po vunë. A ke vujt ndonjëherë plak? Njerë jam. Aha, mirë. Çfarë vlerëson më shumë tek vetja? Nuk e di, menoj që flas për vetveten nuk. Flasin të tjerët mirë, po edhe ne mund ta bëjmë një vlerësim. Menoj që diçka më pa shpinë, nuk kam bë kurrë për kujt, edhe menoj ato vlerësoj që jam faqebardh dal përpara para gjithkujt, para kujt do. Shikoj se që po na ndjekin janë duke parë instrumentin dhe besoj me nxjepresin të na këntosh diçka. Edhe unë dua, besoj edhe ata. Sa minuta? 1 minutë 30 sekonda, një strofë, po, një strofë. Po. Një strofë, atëherë ordërani. Kënoj një këngë e kënduar, është për shumë këngëtarë, po edhe prej me, po. Pa problem, inshallah si shuroj. Jo. Ditët po kalojnë, ti nuk je askun, po shkon në qetësi. Ende me më shpresat se ti do të më kthesh, e të më sjellësh lumturi. Ditët po kalojnë, ti nuk je askun, po shkon në qetësi.
Edhe me mal shpresa se ti do t'me kthesh e t'me sjellësh në më duri. Mjafton. Faleminderit. Na sollet një atmosferë të këndshme besoj për ne dhe për shikuesit tanë. Shkurt 30 sekonda, ma mirë shkurt të thonë se me vazhdu manin edhe... Mirë është edhe po të vazhdoje. Po, nëse kishte kohë, po. Si ju pëlqen të kaloni kohën e lirë? Si kresh Nëse keni kohë të lirë shumë. Po, dal me shok shumë. Edhe me t'i një me orë, ka mund që dole ma shumë Facebook se me shok që ta. Po si gjithë shqiptarë, në rrjetet sociale me... Pasimit e rrjetet sociale, jeni aktiv në rrjetet sociale dhe cilin përdorë më shumë Instagram, Facebook? Jo, Facebookin përdori më tepër. Instagram nuk e pëlqej shumë, nuk e di pse. Së di, nuk e du. Nuk e don. Cili mendon se ka qenë Chelsea i suksesit tuaj deri më tash? Prej fillimit tua kur ke filluar në klasën e 4 e deri më tash. Unë nuk tham, asnjëherë du të më kënaqsh njëri me ato që punon, po unë them realisht nuk kum punu shumë. Sepse kum pas mundësi tjera me jetu, nuk jam varë për muzikës, po menoj që tu ku jam, edhe pse nështë shumë pak, në diaspora mas mrame, po me diaspora komis, kam punu shumë diaspora, bashkë me kolegët e mirë, sot i përshëndes mes televizionit, kam punu. Cili zhanër tjetër pëlqen përveç popullore? Edhe a kështë po vetën me një zhanër tjetër? Nuk më edhe me dash, s'muj më këthy. S'muj më këthy? Jo, është vështirë, se prej folklorin popullore pak ma, nështë pak ma letë kalon, mirë, po me një zhanër tjetër nuk e menoj që më këthy asnjëherë. S'muj, jo që s'du, po nuk janë stilit. Stilit. Përveç ati bashkëpunimit me kolegën, ke ndonjë bashkëpunim tjetër në plan? Më të afërta. Menoj që po, në tjetë, jo surprizë, se kërkush nështë nuk e preta surprizë, po menoj që po, jam në bisedimi me disa këngëtare që ta bëni. Po. Edhe kush do t'jetë nuk dihet. Nuk e di. E ki vendosa të emrat kush do t'jetë? Po tash, ku ndu unë, s'don ajo, nështë, po menoj që po, menoj që jam ofër me zë. Nuk do me bo publikën në i emra këto? Jo, tash më vën. Ju këndoni në përdasma, gjithashtu jeni shumë aktive edhe në diasporë. Çfarë ndjenjësh kur të ftojnë të jesh ti ai që do të udhëheqësh dasmën e një çifti? Është ndjenjë mirë, mas pari merr një përgjegjësi, se po dështove, unë s'keq se ai pret ndoshta një djalë, ka ato pret me martu edhe pret ty. Edhe ti dështove, sidomos edhe kameramoni po dështoj tani. Kameramoni. Ne dikim përgjegjësi më të madhe. Po është përgjegjësi ndjenjë mirë se që në ne pranon si antar familjes ka edhe ti dush mu sjell si antar familjes me to. Me dhon maksimumi, me dhon me shpirt, me kalu mirë. A keni rast të veçantë nëse e vonumën e dasëm ose ka ndodhur ndonjë keq kuptim? Keq kuptim po ta kum shku ndorsën tuaj, po. Sekundit. E kum dit, po e kum ngatrorë sa unë edhe po. Nuk kum knu, po fati kur kum mirë kum pa që son shtaj. Si jam aty. Po, ato po. E si ndihesh në diasporë për të mënë? Mirë shumë, presin shumë mirë. Bele menoj që pata nuk, edhe nësë për me bukur gjo këto, absolutisht se, po na nuk jem ata që ti presim grupe gjithë sikur ata që na presim neve. Ne pak ma lantje lidhëm se ata. Hajtë pse, s'ka gojë. Hajtë se gurbet. Këngë të shumë tak, keni lansuar, ndërto Buka e Gurbetit, ndash beson këta sytë me lot. Po, këto janë... E këngë shumë të tjera. Kam bëja mirë, këto janë një dy me cek pak ma kishe, menoj që ma profesionalist, ma miri ku mbo. Menoj, pse Buka e Gurbetit është të kënu me dhe prej shumë njerëzve, po menoj që si cilë e kënon në të cilin e vetë, unë menoj që këmë këthuj ma për Gurbet edhe unë shiku, e di që shiku, ma kanë kërku shumë herë ndarsma, bilet të përmen një rasë në Sorek, një familje që ka posë më njështë në ora 12 për Gjermani, ma ka lyp 3 herë, rreshtja këmë kënu, të 3 herët ka kajtë parasyve deri këmë kry. Edhe më pyti tha, peknon si një saligashi. Thash po, unë jam saligashi që i peknoj. Po që zotën, thash vallaj, unë jam aj që peknoj, edhe kur se rrë që aty do më kajtë për Gjermani, unë jem konë aty ndartë në darsën kërë kënu. Peknon si saligashi. Thash po, unë jam qaj saligashi. Se e pas kanë dëgju, po nuk e ka po që unë jam aj. Ju me datën 13 mos gabohem, do të shkoni në diaspora, atje keni mbrëmje të ndryshme. Po, me datën 13 udhëtoj, shkojmë me makinë, me datën 15 kem në Gjermani, 15-16 kem 22-23, 30, 31, qëtërë. Këtu janë edhe planet e tua të fundit, besoj. Po, një muj dit nuk vi kësaj njerë. Një muj dit i mungon Kosovës. Unë po të falenderoj shumë që ndatë ku të jeni me ne, suksesit të më të tjeshme. Nëse keni diçka përfundur, të rani. Falendet juve, po, kanë gjithësysht të përshëndes televizionin RTV. Njështu edhe juve falendet shumë,
Kameramanit mrekullueshëm, Bekin e përshëndesmi, gjithë stafin e juaj, faleminderit shumë, jeni të mrekullueshëm. Faleminderit. Përshëndes edhe gjithë publikun, gjithë ata që më ndojnë edhe që i du. Edhe ata që së ndojnë i përshëndet gjithë. Të dashur miq, më ne ishte këngëtari Sale Gashi, tani do të shkojmë diçka tjetër dhe rikthehemi përsëri në studio.